që ku e së dashur të televizionit Asma, për shëndetje. Jam këtu para restaurant Gold edhe për ndirë 8 marsi ditës ndërkomtare të gruas edhe këtu është organizuar pra mbrëmje muzikore ku mysafire do t'i argëtoj këngëtarja minjor Linda Hakaj si dhe këngëtari Ymer Bajrami. Për të parë atmosferën si dhe për të kuptuar se si po kalojnë këto të pranishme sonte, do të shkojmë së bashku. Përshëndetje, jam Iqbal Lezymberi, vin nga Gjermania. Edhe si po kaloni këtu sonde? Shumë mirë. Keni ardh pikërisht për 8 marsin prej Gjermanis? Po, dilën kom ardh, enkas vetëm për 8 mars. Edhe ja ka vlejt që keni ardh? Po, shumë mirë, edhe ja vuroj të gjithë nënav, motrav, vjerav, 8 marsin edhe gjithë motrav që i kom në diaspor. Faleminderit shumë edhe unë po ja uroj gjitha këtyre që ja urut edhe jo 8 marsin. Du me ta uroj edhe ty 8 marsin. Edhe, a mundesh me më tregu se qka keni pranu sot për 8 mars edhe qka keni dhuru?
Păi burri me ka bleni lule i zemër. Një dhurat pe burrit e kam, dhe pe rjev të motres, pe motrav dhe pe shoqev. Po ju i keni dhuru dikojnë ando një dhurat? I kum dhuru e në shoqev, rjev të motres, rjetim ja i përshëndeta pe i Kosovës në Gjermani, motrat, kunotat dhe i përshëndes të gjithë në diaspor, shoqet, motrat të gjithë. Përshëndesim dhe ne, faleminderit shumë, kalofshi mirë sonte. Shumë faleminderit edhe për juve që na keni bën një vizitë kaq të mrekullueshëm. Faleminderit. S'ka përse. Zojmë mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ju jeni? Alma Tahire. Alba, si po kaloni sonte këto? Mirë shumë. Po çan kjo atmosferë që është kriju për juve? Shumë është atmosferë mirë. Është 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas, unë po shfrytëzoj rastin me uru këditurime. Faleminderit shumë, edhe një uroj gjitha nanave, grave, kudo që janë 8 marsin. Edhe keni pranu ndo një dhuratësët për 8 mars? Po. Prej kujt keni marrë dhuratë? Shokot. Edhe qka ju ka dhuru? Lule. Zakonisht, si zakonisht, burat janë ata që dhurojnë lule për 8 mars. Po, ju keni dhuru ndo një dhuratë për dikë? Po, motrave, nanës. Mirëmbrëma. Unë e po du me ta uru 8 marsin, urime 8 marsin, edhe shpresoj që keme prit shumë 8 marsin. Faleminderit shumë, urime gjitha nanave dhe motrave kudo që janë. Edhe si po kaloni këtu sonte? Mirë, si gjithmonë, gjiloni, përveç që ka mysafirët mirë, bojnë edhe shumë atmosferë. Edhe gjithmonë, saherë jam në gjilan, njëhem sikur me qenë në shpinë time, sepse këtu kam fillu me muzikë, edhe nuk po më lëshojnë. Tash po duhet këto. Linda, me që është 8 marsi, dita ndërkombëtare gruas, me siguri që keni pranu dhurata, mirë po edhe keni bërë dhurata. Çka keni pranu sot edhe çka keni marrë? Dhuratën më të mirë e kam marrë prej tash mos livdona, prej bashortit, me mëngjes një buket të madhe me lule. Ato dhurata tjera s'ka lidhje çka janë, po janë me shumë vlerë, sepse janë vlerë me shumë dashuri. Unë që akumbo dhuratë, e tash po du me cek edhe një dhuratë më ka ardhë për i Londrës, sonde këtu. I falenderoj shumë edhe ata Lulin edhe Selvijen që më kanë bërë dhuratë shumë të mirë. Veç që ju ka ranë men, për atë për mu është mjaft. Une, zakonisht, nanës, gjithmonë ja blej një lule, sepse lulja është një simboli jetës. Kam dëshirë me pas jetë gjatë, edhe të lumë dhura shtu sikur që është një zonë lulja. Tash ato dhurata tjera, nuk po du mi thonë se ko marë shumë për kretë, po kanë vlerë, kanë vlerë. Edhe njerë për fund një urim për gjitha gratë. Po, vazh zoti që ti vestojmë shumë të itë marëse me dashuri, edhe kudo që janë nanat edhe motrat, urime, anë mbon botas. Falimderit shumë. Falimderit dhe për juve. Ju merë për shëndetja. Për shëndetje. Si po kaloni sonda? Mirë shumë. Për qërë atmosfera këtu në Gjilan? Gjilani ka të radita atmosferën, për ata së këmë dyshu asë njerë, po shijet po të kalëzën dhe ambienti vetë shumë mirështë. Këmë e sot është 8 marës dhe dita ndërkomtare gruas, për atë qka ju jeni mbletë të sante, cili është urimi juj për gjitha gratë? Për gjitha gratë urimi im është, ju dhorë zotë i shëndet, ja vletësoft punë, sa ma shumë, se gruja është gjithmonë e zonë me gjitha punë, me fmi, me punë, me gjitha zotë i pak ja vletësoft punë, e ju dhorë shëndet. E dashuri, poqë, gjdo gjatë që është me e mira për nanën. Unë e që atë urime kam, me e mira gjonë, botë që eksiston qoftë për nanën dhe për femnën, për gru. Po ju bashkan gjitë e me dhonë urimi t'juj. Mirë po kësha pa që e me më tregu edhe diqka tjetër. Qka keni dhuru ju sot për 8 mars? Që kum dhuru? Sot kum dhuru pika e parë dashuri të nana, për që afimet shumë ta, lullja s'diskutohet, edhe të nusja. Kështu që pram ju mërë, kam qenë kërbet në usë që ja ku më ru pram, për si ma erë, se nona ka qenë gjëmë, po dashuri ku më dhuru mas pari si gjithmonë, edhe ka një dhuratë. Lule, nona s'ka qefë se nona është edhe në pak ma shumë kafeja, kështu si ka fërë të marak dhuratë ashtru, po nona s'dashuri edhe një buket lule. Po pëlqen ideja, falemderit shumë edhe kalof shumirë sonda. Falemderit shumë, respekt, gjithmonë, falemderit. Se o taire bine doce